Mirëmëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdëruar Jezu Krishti. Ju ftojmë këtë të diel të javës së 4 të Pashkës që të lutim së bashku mëngjesoren. Psalmet i marrim nga java 4 e psalterit. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh, lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Kori i Jeruzalemit të ri, himnin e ëmbël të këndoj, e më gëzime të urta festën e Pashkëve të kremtoj. Ku Krishti luani pathyeshëm, kundër të mposhtur i dragua, kur lëshon Zë të fuqishëm, shpirtrat nga vdekja ka shpëtuar. Pren që kish ngrëni prapi, e kthen përsëri tartari, liruar nga robria, turmat prapa Krishtit vën. Ai nga dhënjen shkëlqyeshëm dhe i den në tër hapësirën, e atë dheun, qiellin e tokën, i shndron në një shtet të vetëm. Me këngë t'i lutemi atij, si ushtar që i këndojnë mbretit, që ai të na vendos në pallat të vet ditën. Të jetë gjithherë përmendjet, o Krisht, gëzim i Pashkës, e ne me hir të rilindur na mblidh në fitoret e tua. Jezus, ty të qof lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, në gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona par. Unë nuk do të vdes, por do të jetoj. Do të shpalli veprat e mëdha të Zotit. Aleluja. Psalmi 118, këngëzimi dhe fitoreje. Lavdëroni Zotin sepse është i mirë, sepse e mshuar është dashuria e tij. Le të thot tash të Izraeli se ai është i mirë, e mshuar është dashuria e tij. Le të thot tani shtëpia e Aronit, e mshuar është dashuria e tij. Le të thon tani ata që druajnë Zotin, e mshuar është dashuria e tij. Në vështirësi e thira në ndihmë Zotin, Zoti më dëgjoi edhe më shpëtoi. Zoti është me mua, zdruaj se kaq më bën njeriu. Me mua është Zoti ndihmtari im, për asgjë i bëj armiq të mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan por si bletët, por si zjarr që merr flak ndër ferra, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtyn, më dhan shtytje për të më rrëzuar, por Zoti që ndihma ime. Fuqia ime e lavdia ime është Zoti, ai është shpëtimtari im. Ja, brit ma gëzimi nga nimi, në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoi, e djathta e Zotit u madhërua. Sto të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rënd Zoti më ndëshkoj, por nuk më lëshoj në duar të vdekjes. Mi hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavdë Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit, në për të do të hyjnë të drejtët. Do të falenderoj, sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sy tan. Kjo është dita që na e dhuroi Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd, dhe o Zot jep të mbarën. Bekuar qoft ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyj është Zot ai në ndriçoj, rendituni të gëzuar në reshtin kremtor, me rrema në dorë deri në ballë të elterit. Ti je hyjim, ty të falenderoj, ti je hyjim, unë të madhëroj. Lavdërojni Zotin sepse është i mirë, sepse mshuar është dashuria e tij. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.
Unë nuk do të vdes, por do të jetoj, do t'i shpalli veprat e mëdha të Zotit. Aleluja. Antifona 2. Bekuar qoftë emri yt i shenjtë dhe i lavdishëm. Aleluja. Kënga Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. I bekuar je o Zot hyj jetërve tan. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri i shenjtë i lavdisate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisate të shenjtë. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shërton humnera që rrin mbi kerubin. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Bekuar qoftë emri yt i shenjtë dhe i lavdishëm. Aleluja. Antifona 3. Jepni lavdi hyjit ton, të përsosura janë veprat e Zotit ton, e të drejta udhët e tija. Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Lavdërojeni hyjin në shenjtëroren e tij. Madhërojeni në hapësirën e kupës qellore. Lavdërojeni për veprat e madhërueshme të tij. Lavdërojeni për madhërinë e madhe të tij. Lavdërojeni me zë të boris. Lavdërojeni me harp e me citar. Lavdërojeni me tupan e valle. Lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdëroni me cimbale tingëlluese. Lavdërojeni me cimbale brohorie. Gjithçka që merr frym, le ta lavdëroj Zotin. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Jepni lavdi hyjit ton, të përsosura janë veprat e Zotit ton, e të drejta udhët e tija. Aleluja. Leximi i shkurtër marr nga Veprat e Apostujve kapitulli 3 rreshta 13 deri 15. Hyji i Abrahamit, i Izakut, i Jakobit, hyji i etërve tan, e lavdëroi shërbëtorin e vet Jezusin, të cilin ju e dorëzuat në vdekje dhe i rat mohit përpara Pilatit, kur ky kishte vendosur ta liroj. Ju i rat mohit shenjtit dhe të drejtit, e kërkuat që t'ju falej gjaksori, kurse jetëdhënësin e vrat, por atë hyje ngjalli prej të vdekurve, për çka ne jemi dëshmitar. Përgjigje e shkurtër. Nxënësit e panë Zotin, aleluja, aleluja. Nxënësit e panë Zotin, aleluja, aleluja. Dhe u mbushën me gëzim. Aleluja, aleluja. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Nxënësit e panë Zotin, aleluja, aleluja. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Unë jam bariu i mirë, jam udha e vërteta dhe jeta. I njoh delet e mia dhe ato më njohin mua. Aleluja. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi ka herë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtoj prej armiqve tan. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan. E do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirë në Abrahamit, ati ton. Se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shetëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë.
E ti o djalosh do të quash profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur rrugët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes, Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Unë jam bariu i mirë, jam udha e vërteta dhe jeta. I njoh delet e mia dhe ato më njohin mua. Aleluja. Lutjet e besimtarve. T'ja drejtojmë lutjen e përbashkët hyjit atë të gjithëpushtetshëm, i cili e ringjalli Krishtin, duke bërë kokë dhe shëlbues tonin. Le të shndrisë mbi ne lavdia e Krishtit. O Ati i shenjtë, që ngritë birin tënd prej vdekjes në lavdi, bëj që të kalojmë nga mjegulla e mëkatit në dritën tënde të dashur. Le të shndrisë mbi ne lavdia e Krishtit. Na shëlbove me anë të fesë, bëj që të jetojmë në përputhshmëri me pagëzimin ton. Le të shndrisë mbi ne lavdia e Krishtit. Na thërre që të shikojmë lart atje ku Krishti rri në të djathtën tënde. Na ndihmo që të fitojmë mbi ngashnimin e së keqes. Le të shndrisë mbi ne lavdia e Krishtit. Jeta jonë është e fshehur në Krishtin. Le të shndrisë në botë si lajmërim i qiellit të ri dhe i tokës së re. Le të shndrisë mbi ne lavdia e Krishtit. Ati ynë që je në qiell, u shenjë troftë emri yt. Art mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj i gjithëpushtetshëm dhe amshuar, na prit drejt lumturisë së Parizit, bëj të arrijë atje te Grigja, megjithse e ligësht, ku bareu i saj hyri fetimtar. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jetonë mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjtë hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.